Daniel dëshiroj që në emër të institucioneve të Republikës së Kosovës, qytetarëve të Kosovës, shpreh ngushëllimet më të sinqerta për institucionet e Shqipërisë, popullit në Shqipëri, për viktimat që... Adieu. Të ndërruar shikues, ka patur lëkundje të forta tërmeti, lëkundje të forta tërmeti që janë ndjerë edhe këtu në Tiranë. Do të shohim nga momentin moment se sa ka qenë lëkundje të tërmetit. Janë ndjerë në momentin e që po fliste presidenti i Kosovës Hashim Thaçi. Është ndërprerë komunikimi i presidentit të Kosovës sepse ka patur lëkundje të forta tërmeti. Klodi, më dëgjoni, jemi drejt për drejt. Nisida, nëse më dëgjon, në fakt ishte zoti Thaçi ai që shprehu ngushëllim për të gjithë familjet e viktimave dhe tha se populli i Kosovës është bashkë dhe po i qëndron pranë të gjithë popullit shqiptar në këto momente të rënda dhe tragjike. Në fakt ka qenë një moment i sikletshëm sepse në momentin kur zoti Thaçi po jepte edhe mesazhin e tij të ngushëllimit, por edhe të solidaritetit për mbar popullin shqiptar, ka patur lëkundje të forta tërmeti. Gjithashtu jo vetëm nuk janë ndier të rrezikuar vetëm titullarët, por të gjithë qytetarët sepse duhet kemi parasysh që kjo zonë rrethohet nga ndërtesa shumë të vjetra që rrezikojnë nga momenti në moment të shembet për shkak të goditjeve që kanë marrë më herët nga tërmetet, jo vetëm në muajin shtator, por edhe në këtë muaj. Por ata më të rrezikuarit kanë qenë pikërisht pjesëtarët e grupeve të kërkim shpëtimit, të cilët sikurse e shikoni janë larguar në fakt nga persona që i mbikëqyrin me qëllim që të mos u rrezikohet jeta, sepse përsa kohë që pjesa më e madhe e pallatit është shkatruar, ka dyshime dhe sigurisht ka rrezik të fortë që mund të shkatrohet edhe pjesa tjetër. Poshtë atyre rënojave gjenden të paktën, si pas informacioneve paraprake, të dhëna kryesisht nga familjarët të paktën. Klodi, ndjes që të ndërpres me raportimin, por dua të të pyes, a unë djetër meti tani të kju, sepse nuk e dine përjetuam një lëkundje më të forta se tjerat, të tjerat gjatë ditës sot me flasë. A unë di aty? Në fakt, Nisida, unë ju thash që ishte një moment shumë i sikletshëm kur zoti Thaçi po jepte mesazhin e tij të ngushëllimit për familjarët e viktimave, por edhe solidaritetit nga ana tjetër, sepse pati lëkundje të forta të tërmetit, që do thotë detyroi jo vetëm grupin e shoqërimit të zotit Thaçi, por edhe gardën dhe autoritetet shqiptare që ta spostonin atë, sepse këtu, duke qenë se ndërtesat janë shumë të vjetra, rrezikohet shembja e tyre nga momenti në moment. Është zoti Thaçi në fakt që po jep mesazhin e tij, do përpiqem të afrohem me një kujdes maksimal, kështu që do të veprojmë bashkarisht. Është një fatkesi natyrore që duhet ta tejkalojmë me vullnet, me besim, me mirëkuptim, duke shtrirë dorën njëri tjetrit dhe duke u bashkuar. President, shumë faleminderit. Nisida? Po, Klodi. Po, Nisida, më dëgjon? Po, të dëgjon. Atëherë, në fakt arritëm të kapnim një pjesë të mesazhit të ngushëllimit dhe solidaritetit të zotit Thaçi, i cili është shoqëruar nga autoritetet e larta shqiptare, i ka qenë dhe ka inspektuar nga afër dhe ka parë nga afër gjithë operacionet e kërkim shpëtimit, të cilët po drejtohen në fakt nga një skuadër speciale ardhur nga Greqia. Sigurisht në përbërje të kësaj skuadre janë edhe forcat ardhura nga Kosova. Gjithashtu forcat shqiptare janë të angazhuara në kapacitet të plot, forcat gjenjere të ushtrisë, por jo vetëm. Por po ju thoja, në momentin kur zoti Thaçi në fakt u ndalua për të biseduar me mediat për të shprehur solidaritet me popullin shqiptar, pati lëkundje të forta të tërmetit dhe sigurisht pati momente paniku. Në fakt po ta shikosh shumë pran vendit ku ishte ndaluar zoti Thaçi dhe personat e tjerë, pjesëtarë të medias, por edhe qytetarët
qytetarë, të cilët disa janë për të solidarizuar, të tjerë janë këtu për të dhënë ndihmën sui vullnetar. Sigurisht ata më të shqetësuarit janë familjarët, të cilët presin nga momenti në moment me shpresën se mbase nga rënoja do të ketë jetë dhe do të arrihet të nxirret i gjallë në një nga personat që kërkohet. Në fakt operacionet e kërkim shpëtimit janë operacionet të vështira. Janë operacionet të vështira për faktin se e specialistët punojnë hap pas hapi duke e menduar dhe paramenduar se nën rënoja ka gjithmonë jetë. Nuk është një operacion që mund të përdoren vetëm mjetet e tonazhit të rënd për të larguar në fakt grumbullin e inerteve, por janë operacione që duan mjaft kujdes me qëllim për të shmangur edhe shuarjen e ndonjë jete njerëzore që ndodhet poshtë rënojave. Sigurisht që operacioni pritet të zgjas jo pak, vetëm pak metra nga vendi ku ne ndodhemi, në fakt nëse do përpiqemi me operatorin Joni Kashari për të parë nga afër edhe atë çfarë realisht po ndodh këtu. Është ngritur në fakt edhe kampi ku pritet të kalojnë jo vetëm këtë natë, por edhe me sa duket ditët në vijim, do të qëndrojnë të gjithë personat.